Në vijim të provimeve të maturës shtetërore, pas atij të gjuhës së huaj, maturantët në mbar vendin ditën e sotme janë ushtruar testimit të gjuhës shqipe dhe letërsisë. Edhe në Durrës, nxënësit janë drejtuar mëngjesin e sotëm shkollave përkatëse. Të shkujdesur dhe të shoqëruar nga mësuesit, ata janë paraqitur rreth 1 orë përpara fillimit të provimit. Nxënësit e dy shkollave jo publike të qytetit, përkatësisht Rilindjes dhe Turgut Ozal, e kanë dhënë provimin në ambientet e shkollës nëntëvjeçare publike që Malmici. Megjithëse të përgatitur, ata nuk i kanë shpëtuar emocioneve, ndërsa janë shprehur se ka qenë një vit i vështirë i diktuar edhe nga situata krijuar si pasojë e masave kufizuese anti-Covid. Gjula Dërsi. Si mendon që do të dilni me që ka qenë një vit i vështirë? Besoj se mirë do dalim se kemi mësu, po tash i çovim kismet. Inshallah dalim mirë. Në lëndën e Gjulës Dërsisë. Si duket? Mirë. Kemi pak frikë, po besoj se do ta kalojmë. Ka qenë një vit i vështirë apo? Shumë, ka qenë një vit shumë i vështirë edhe vjet edhe këtë vit. Po kemi mësu, shpresojmë. Rreth 2700 maturantë në Durrës ju nënshtruan provimit të dytë të maturës shtetërore të gjuhës shqipe dhe letërsisë, i cili do të pasohet nga ai në lëndën e matematikës në datën 11 qershor.